Hajde se do i shofim se janë rrumpallë sot se ikën bën. I lirë është ky. A kanë sill, pas kanë sill një krevat shtesë, kështu që jeni në rregull. Krevat do të dy tek mua. Hajde zemra tregoj dhe pjesën tjetër edhe. do të vlej çik tek dulli. Bëj ça të dush. Do të më shkruaj emrin, pas e shkruaj dhe. Iku. Ma roj. Po vlla ta morin. Jo pa, di a di ide. Shyqyr zotit edhe këtu vlla me ushtri. Jo pa. Kejsi tash i tha unë do ju liroj krevatin të fleni ju. Unë isha Mos e... Jam i dyti, kështu që ti je i treti. Po. Ti që ne do të respektojmë dy. Dhoma e surprizave është kjo këtu, që nuk vetëm për prajme. Kjo është dhoma e rrëfimit. Kjo është dhoma, po. E rrëfimit. Ky është ai akuariumi që s'kemi në punë ju. Ku ishin ata? Kjo është lavanderia. Pra valixhja ju vjen këtu, do keni emrin sipër edhe e merrni. Ça keni kërkesa gjëra i bëni ke dhoma e dëshirave, pra cigare, ilaçe, ke dhimbje koke ose do me çu më blini Po këto fustan. funksionin e tyre e dini, e dini pak a shumë gjithë si Ë, Ka përdoren apo goca. lavatriçe dhe tharëse, kaq di vlla jot. Mos më pyet për këtë temë. Vlla unë s'e di, a kam valixhe unë? Atëherë, gjërat do i kërkoni, do me thënë, do flisni ke dhoma e rrëfimit dhe ke dhoma e dëshirave. Po. Dhe për të kërku kë personin që keni lënë Andej jashtë, për t'ju sjellë gjëra, kërkoni ke dhoma e dëshirave, pra rrobat, kostumet, po, çfarë do të thonë. Atëherë, t'ju shpjegoj edhe kjo, këto janë të gjitha të sponsorave. Pra, këto janë një pimë tërë kosto, nuk janë pjesë e buxhetit. Ujërat, kafja, këto lëngjet, birrat edhe ca vera janë free. Janë të shtëpisë. Po pra, unë do ta marr lëng fruta. Janë të shtëpisë. Ja unë do ta marr me Ça more ti me pjeshkë? Unë marr me pjeshkë. Hajde të marr me pjeshkë. Çaj. Këtë derë. Bavaria Kemi Smal. pak për nevojë për vitaminë Kjo B. dera.